Zonja dhe zotrim, mirë mbrëma, pas pak në revistën televizive do të ndiqni. Kryeministri Edi Rama tha gjatë samitit për Ukrainën që u mbajt në Tiranë se nga agresioni rus është i rrezikuar dhe Ballkani, ndërsa presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky tha se duhet të reagojmë pasi nuk kemi kohë dhe as alternativa pasi po përballemi me një vrasës si Vladimir Putin. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky bëri thirrje që Ballkani Perëndimor të bashkohet me Ukrainën për të prodhuar armë për të mbrojtur. Presidenti i Ukrainës ka propozuar organizimin e një forumi të posaçëm për industrinë e mbrojtjes mes Ukrainës dhe Ballkanit. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić tha për mediat serbe nga Tirana se u hoqën sanksionet ndaj Rusisë nga deklarata e përbashkët e samitit që u mbajt në Tiranë mes Ukrainës dhe Europës Jugëlindore. Presidenti i Turqisë përshëndeti samitin e Ukrainës që u mbajt në Tiranë përmes një video mesazhi. Erdogan tha se ai do të përpiqet të kthejë dialogun mes Ukrainës dhe Rusisë. Presidenti turk tha se mbështet pavarësinë e Ukrainës, sigurinë dhe suverenitetin e saj territorial. Mediat angleze raportojnë se në kanalin e Le Manche në kufi me Britaninë e Madhe është mbytur një gomone me emigrant për shkak të motit të keq. Mediat ndërkombëtare raportojnë për të paktën 3 emigrant të mbytur. Këto dhe të tjera zhvillime vetëm pas siglës. Na ndiqni. Jemi tani më gjërësisht me zhvillimet kryesore të ditës në edicionin informativ të mbrëmjes këtu në Radio Televizionin Shqiptar. Sot në Tiranë është mbajtur samiti mes Ukrainës dhe vendeve të Europës Jugëlindore, ku morën pjesë presidenti i Ukrainës Zelensky, presidenti i Serbisë Vučić dhe lider të tjerë nga Europa. Kreu i qeverisë Edi Rama tha se Shqipëria e mbështet Ukrainën në luftën e saj për liri dhe shtoi se edhe Ballkani është i rrezikuar nga agresioni rus, ndërsa presidenti i Ukrainës tha se të gjithë duhet të bashkohemi ndaj një agresori si Vladimir Putin. Ndjekim raportimin e gazetares Denata Shkodrani. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky në Tiranë nga konferenca e shtypit me kryeministrin Edi Rama apeloi për një reagim të shpejtë të vendeve mike për të dërguar armatime në mbështetje të vendit të tij që të mund të sprapas agresionin e Putinit dhe për hapjen e konfliktit në vendet e tjera të botës. Çfarë këshille do të jepni ju për liderët e Ballkanit Perëndimor? Por gjithashtu edhe për liderët europian, që jo çka po ndodh sot në Ukrainë të mos përhapet në vende të tjera të globit. Ne duhet të mbijetojmë, ndaj duam vendime konkrete, ndaj nuk mund të ndajmë ju detaje apo shifra, na duhet të mbijetojmë. Pra gjithçka që kemi vendosur, çdo ndihmë duhet të vijë në kohë. Falenderojmë Shtetet e Bashkuara, Bashkimin Evropian dhe Mbretërinë e Bashkuar, por duhet të qëndrojmë të fortë se nuk kemi alternativë, se të gjithë ne duhet të përballemi me një vrasës. Hitleri, pjesa e dytë, është një rrezik i madh që i ka nosur jetën sonë. Të gjithë duhet të përgatitemi që të jemi të fortë për hapat e tjerë që do të marrë Putin. Nëse nuk e bëjmë këtë, ose nëse duam që ai të mos ia dalë mban, ne duhet të përgatitemi për luftë me armatime. Ne duam të jemi të fortë, ne Putin duhet ta mundim. A ju shpresë se vendet baltike dhe Ballkani Perëndimor janë të rrezikuara nga taktikat që Putin mund të përdorë për të përhapur konfliktin? Ballkani duhet të jetë së bashku sot dhe mendoj që Rusia do të bëjë gjithçka që ta destabilizojë situatën. Të gjithë ata që kanë ndihmuar Ukrainën dhe sot nuk duhet të bëjmë pauza, pasi Rusia nuk do të ndalet. Rusia do ta destabilizojë mëtej që të mbijetojë politikisht, do të ushtrojë ndikim në ato vende ku mundet, tek vendet e vogla, tek vendet baltike, por edhe në Ballkan. A është në rrezik stabiliteti i Ballkanit Perëndimor nga Rusia? Ka një rrezik të qartë real për Ballkanin Perëndimor, por askush nuk duhet ta shohë se ushtria ruse vjen këtu, por ajo që ndodh në Ukrainë mund të përsëritet në mënyra të ndryshme duke vënë në pikpyetje themelet e rendit tonë botëror. Lufta është po kaq pranë sa jemi ne këtu. Nuk duhet të luftojmë me zjarrin, duhet të ruajmë një qëndrim dhe mendim të qartë në lidhje me Ukrainën. Nëse humbasim këtë qartësi, rrezikojmë të hyjmë në një fazë errësire. Volodymyr Zelensky konfirmoi gatishmërinë për të bashkëpunuar me vendet e Ballkanit Perëndimor në fushën e prodhimit të armëve dhe duke forcuar sistemet e mbrojtjes. Samiti i Tiranës miratoi dhe një deklaratë në mbështetje të Ukrainës dhe rindërtimit të saj. I pranishëm në këtë samit ishte edhe presidenti serb Vučić, vendi i të cilit nuk ka pranuar vendosjen e sanksioneve ndaj Rusisë për luftën e padrejtë në Ukrainë.
Presidenti i Ukrainës i bëri një propozim të rëndësishëm liderëve të Ballkanit Perëndimor. Volodymyr Zelensky propozoi organizimin e një forumi të posaçëm për industrinë e mbrojtjes mes Ukrainës dhe Ballkanit. Volodymyr Zelensky, njeriu që prej 2 vjetësh po udhëheq Ukrainën përballë agresionit të Rusisë, pak pas takimit me Edi Ramën shkroi në rrjetin X për të shpjeguar mirënjohjen për mbështetjen që Shqipëria i ka dhënë vendit të tij. Që në ditët e para të pushtimit të plot, Shqipëria ka mbështetur Ukrainën në luftën tonë për liri dhe integritet territorial, thot Zelensky në postimin e tij. Gjatë takimit me kryeministrin shqiptar Edi Rama tregon presidenti i Ukrainës, në nënshkruam traktatin e miqësisë dhe bashkëpunimit ndërmjet dy vendeve. Mes rrjeshtave të këtij postimi, zoti Zelensky zbulon se në takimin me kryeministrin shqiptar u diskutuan për nevojat e mbrojtjes së Ukrainës dhe prodhimin e mundshëm të armëve të përbashkëta. Nevoja për armatime dhe çështjet e fushës së mbrojtjes, Zelensky ngriti edhe gjatë samitit që u mbajt në Tiranë. Prandaj jemi të interesuar në bashkëprodhimin e municioneve me ju dhe partnerët tanë. Ekipi ynë i qeverisë tonë do të prezantojë të gjitha detajet dhe ne propozojmë që të organizojmë një forum të posaçëm për industrinë e mbrojtjes mes Ukrainës dhe Ballkanit. Jemi mirënjohës qeverisë dhe popullit shqiptar. Nuk do ta harrojmë kurrë qëndrimin e ngrohtë të shoqërisë shqiptare ndaj ukrainasve. E mbyll shënimin e tij Volodymyr Zelensky. Pas konferencës për mediat, kryeministri Rama dhe presidenti i Ukrainës Zelensky ecën në këmbë nga Pallati i Kongreseve drejt një restoranti aty ku drekuan dy delegacionet shqiptar dhe ukrainas. Radio televizioni shqiptar ka siguruar pamjet ekskluzive të dy liderëve që ecnin dhe bisedonin në një rrugë të kryeqytetit. Pas samitit për Ukrainën të mbajtur në Tiranë, kryeministri Edi Rama dhe presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky janë drejtuar në një nga restorantet e kryeqytetit, ku sipas protokollit ishte parashikuar edhe dreka e dy delegacioneve. Këto janë pamjet ekskluzive të xhiruara nga RTSH, teksa Rama e Zelensky kanë përshkuar në këmb distancën nga Pallati i Kongreseve deri në afërsitë të piramidës, përgjatë rrugës Papa Gjon Pali i II, e cila ashtu si i gjithë perimetri përreth Pallatit të Kongreseve ka qenë nën masa të rrepta sigurie. Në pamje duken zyrtarët e lartë bashkë me delegacionet, presidenti Zelensky shoqërohet edhe nga trupat e tij të sigurisë. Pas drekës përfundoi edhe vizita e parë zyrtare e presidentit Zelensky në vendin tonë. Më herët, presidentin e Ukrainës e priti në kryeministri kreu i qeverisë Edi Rama. Në këtë takim u firmos dhe traktati i miqësisë, ndërsa Zelensky i dha një medalje mirënjohje kryeministrin Rama. Ndjekim raportimin e gazetares Sonile Agostini. Volodymyr Zelensky mbërriti në Tiranë për të marrë pjesë në samitin mes Ukrainës dhe vendeve të Europës Juglindore. Ceremonia e parë e pritjes u zhvillua në kryeministri, mes shefit të qeverisë shqiptare dhe presidentit të Ukrainës. Ky është një takim solidariteti dhe angazhimi i mëtejshëm i demokracive të vendeve kundër agresionit rus. Zelensky në vizitën e tij të parë në Shqipëri është bashkë organizatori i samitit mes Ukrainës e Europës Juglindore. Me pjesëmarrjen e udhëheqësve nga Europa Juglindore dhe Ballkani Perëndimor, në një takim thotë qeveria shqiptare, solidaritet dhe angazhimi të mëtejshëm të demokracive të vendeve kundër agresionit rus, ku do të diskutohet dhe do të punohet për më shumë mbështetje për Ukrainën. Zoti Rama dhe Zelensky biseduan kokë më pas mes delegacioneve, dhe takimi në Këshillin e Ministrave u mbyll me nënshkrimin e një marrëveshje. Në ceremoninë e nënshkrimit, presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky i dorëzoi kryeministit Rama urdhrin e princit Jaroslav Jurti për kontributin e jashtëzakonshëm personal që kryeministri shqiptar ka dhënë dhe për mbështetjen ndaj Ukrainës. Më pas të dy së bashku lanë ambientet e selisë Këshillit të Ministrave e në Pallatin e Kongreseve mikpriton udhëheqësit e tjerë të vendeve të Europës Juglindore për samitin që synon të bashkojë më shumë mbështetje për Ukrainën. Minuta të tërë bisede mes tij dhe kryeministrit Edi Rama edhe gjatë momenteve kur prisnin përfaqësuesit e vendeve të tjera të Europës për të qenë pjesë e këtij samiti. Nga Tirana, për Radio Televizionin Shqiptar, Sonila Agostini. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić tha se është pranuar kërkesa e tij që në deklaratën e rënë dakord në samitin për Ukrainën të mbajtur në Tiranë të mos përmenden sanksionet kundër Rusisë. Para
publikimit të deklaratës së samitit për Ukrainën, presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić tha se është pranuar kërkesa e tij që në deklaratën e samitit për Ukrainën në Tiranë të mos përmendeshin sanksionet kundër Rusisë. Pjesëmarrësit ranë dakord që ta heqin pjesën për sanksionet dhe ndikimin dashakeq të Rusisë. Nuk ka sanksione, nuk flitet për sanksione dhe nuk përmendet ndikimi dashakeq rus, u shpreh Vučić për gazetarët pas samitit të mbajtur në kryeqytetin shqiptar. Herët mediat serbe raportuan se Vučić kishte bërë disa propozime lidhur me deklaratën e samitit për Ukrainën. Ndërkohë në deklaratën e përbashkët me 12 pika të samitit për Ukrainën në Tiranë, të firmosur edhe nga Vučić, thuhet: "Agresioni ushtarak i paprovokuar i Rusisë kundër Ukrainës mbetet kërcënimi më i madh për sigurinë evropiane dhe paqen ndërkombëtare. Ky akt agresioni është i papranueshëm, është një shkelje flagrante e së drejtës ndërkombëtare, përfshir kartën e OKB-s dhe një krim kundër popullit Ukrainës." Më tej përmes dokumentit shprehet mbështetja e palëkundur për pavarësinë, sovranitetin dhe integritetin territorial të Ukrainës. "Mbetemi të përkushtuar për t'i ofruar Ukrainës mbështetjen e nevojshme për të mbizotruar kundër luftës së agresionit rus për aq kohë sa duhet që të arrihet një paqe gjithëpërfshirëse." Deklarata i bën thirrje të gjithë komunitetit ndërkombëtar që të rrisë fuqishëm mbështetjen për Ukrainën në luftën e saj të vazhdueshme për liri, pavarësi dhe integritet territorial. Edhe presidenti i Turqisë përshëndeti samitin e Ukrainës që u mbajt në Tiranë përmes një video mesazhi. Erdogan tha se ai do të përpiqet që të kthejë dialogun mes Ukrainës dhe Rusisë. Presidenti turk Recep Tayyip Erdogan përshëndeti përmes një video mesazhi samitin për Ukrainën që po zhvillohet në vendin tonë. Erdogan u shpreh se Turqia mbështet pavarësinë e Ukrainës dhe se do të kontribuojë për sigurinë dhe sovranitetin territorial të saj. Krim Tatarë soydaşlarımızın Turqia mbështet pavarësinë e Ukrainës, sigurinë dhe sovranitetin territorial. Ne do të marrim pjesë dhe kontribuojmë për ndërtimin e shpejtë të Ukrainës. Kemi bërë të gjitha përpjekjet tona, ndonse asnjëherë nuk është mjaftueshëm për të vendosur paqen. Unë vjoj të ruaj vizionin tim për të pasur një paqe të gjatë për të zgjidhur gjërat me diplomaci dhe t'i japim një shans dialogut, tha udhëheqësi turk. Erdogan u shpreh se duhen përdorur të gjitha kanalet diplomatike për të arritur qëllimin për ndalimin e luftimeve. Në parim ne mbështesim planin me 10 pika të paqes të presidentit Zelenski. Ne gjithashtu kemi qenë mbështetës të planit të tij për të garantuar sigurinë ushqimore, tha ai. Që plani i paqes të ketë sukses, ai duhet të përfshijë të gjitha palët. Ne mbetemi në kontakt me palët në detin e zi dhe do të punojmë për vendosjen e sigurisë, u shpreh ndër të tjera presidenti turk. Erdogan tha se uron me gjithë zemër ata që kontribuan në organizimin e samitit, veçanërisht kryeministrin shqiptar Edi Rama, i cili e priti atë. Mbi 1500 efektiv ishin në teren për mbarvajtjen e samitit për Ukrainën në Tiranë. Gjithë samiti nuk pati asnjë problematik, u delegacioni i Ukrainës u monitorua gjatë gjithkohës nga autoritetet lisbatuese shqiptare. Mbi 1500 efektiv të policisë së shtetit u shpërndan në terren për zbatimin e masave për mbarvajtjen e samitit për Ukrainën në Tiranën zyrtare. Efektivët penguan qarkullimin automjeteve në të gjitha akset rrugore, të cilat ishin bllokuar e që kishin të bonin me perimetrin e sigurisë në zonën e godinës së kryeministrisë dhe pallatit të kongreseve. Në terracat e godinave u panë edhe efektivët e repartit elit Renia, të cilët vëzhgonin gjithçka çfarë ndodhte me snajpera. Ashtu siç e paralajmëroi edhe policia, në takimet e planifikuara u vënë re masa ekstreme edhe nga autoritetet ukrainase, ku gjatë gjithë qëndrimit të presidentit Zelenski, mbrojtja e tij ishte maksimale. Për ekspertët e çështjeve të sigurisë, pjesëmarrja e liderit të Ukrainës në samite të tilla i vlen mbajtjes ndezur në tryeza diplomatike të përkrajes së luftës atje. Në rast se nuk do të organizosh këtë samite, shumë shpejt do të fillonte të harrohej çështja e Ukrainës. Ashtu siç është harruar pra me fillimin e luftës ndërmjet Hamasit dhe Izraelit, jo vetëm që u harrua, por është lënë edhe pa armatime tash i prashë. Dhe Bashkuat e Amerikës nuk po japin dot armatim para syve sa të armatim që duhet të japin. Ukrainës tash po japin Izraelit. Për mbarvajtjen e samitit, policia e shtetit angazhoi forcat kombëtare të sigurisë, forca speciale Renea, forcat e posaçme operacionale, antiterrorin dhe policinë rrugore. Samiti për Ukrainën në Tiranë ka bërë jehon edhe në disa nga mediat më të rëndësishme të Europës, si Reuters, The Guardian, AFP apo Associated Press.
Presidenti Ukrainës Volodymyr Zelensky ndodhet në Shqipëri për herë të parë dhe ka ardhur për të marrë pjesë në samitin organizuar nga vendi ynë për të mbledhur të ardhura për Kievin që po përballet prej 2 vitesh me një luftë pa precedent nga Rusia. Vizita e tij në Tiranë ka marrë dhe vëmendjen e mediave të huaja. Zelensky mbërrin në Shqipëri për samitin e Europës Juglindore, shkruan media britanike The Guardian, e cila në shkrimin me poshtë po ashtu shpjegon se presidenti Ukrainës ka udhëtuar drejt kryeqytetit shqiptar për të kërkuar më shumë mbështetje nga aleatët për të arritur një plan paqeje me Kremlinin. Associated Press shkruan se Zelensky bashk pret një samit në Shqipëri, duke kërkuar më shumë mbështetje ushtarake nga Europa Juglindore. Në artikullin e kësaj medie, theksohet mbështetja që Shqipëria i ka dhënë Kievit si një vend antar i NATO-s, duke ju bashkuar sanksioneve perëndimore kundër Rusisë, si dhe dërgimit të municioneve në Ukrainë. Po ashtu vizitës i ka kushtuar rëndësi edhe Reuters, që e hap lajmin me titullin Zelensky i Ukrainës kërkon armë ballkanike dhe mbështetje në samitin në Shqipëri. Më tej thuhet se ai ka kërkuar nga vendet e Ballkanit bashkëprodhim të armëve me 500 kompani ukrainase të fushës së mbrojtjes për të ndihmuar kështu në luftën kundër pushtuesit rus. Vizitës së presidentit Ukrainas në Tiranë i kanë bërë jehon edhe njësër medias të huaja të tjera si France 24, Agjencia Franceze e Lajmeve AFP e të tjerë. Një ditë pas takimit të përvesuesve të Kosovës dhe Serbisë në Bruxelles, Departamenti Amerikan i Shtetit bën thirrje që bisedimet për rregulloren e Bankës Qendrore të Kosovës të fillojnë në mënyrë imediate. Një ditë pas takimit të përfesuesve të Kosovës dhe Serbisë në Bruxelles, Departamenti Amerikan i Shtetit bën thirrje që bisedimet për rregulloren e Bankës Qendrore të Kosovës që ndalon përdorimin e dinarit serb duhet të vazhdojnë me urgjencë. Dialogu i ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian është kanali i duhur për zgjidhjen e çështjeve që kanë të bëjnë me normalizimin e marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë, tha një zëdhënës i Departamentit të Shtetit për Radion Evropa e Lirë. Ndërmjetësuesi i bisedimeve, një herë i dërguar i Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi, Miroslav Lajçak, tha pas takimeve të së martës se shumë pikë pyetje politike për çështjen e dinarit serb në Kosovë mbetën pa përgjigje, ndaj duhen takime shtesë. Guvernatori i Bankës Qendrore të Kosovës Ahmet Ismaili, që kryesoi delegacionin e Prishtinës, tha se nuk u diskutua për rregulloren, por për mundësitë që ofron ajo për transferimin e mjeteve nga shtetet e tjera në Kosovë. Ndërsa delegacioni i Serbisë i drejtuar nga kryenegociator Petar Petković tha të martën se rregulloria e Bankës së Kosovës kërkon zgjidhje në nivel politik. Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian i kërkuan Kosovës shtyrjen e zbatimit të vendimit që parashikon vetëm përdorimin e euros në territorin e saj. Sipas tyre, ky vendim ka shkaktuar probleme për komunitetin serb në Kosovë, pasi merr pagesa dhe ndihma financiare nga Serbia me dinar. Qeveria e Kosovës nuk ka dashur që vendimi për dinarin të diskutohet në Bruxelles, pasi e konsideron si çështje e brendshme dhe kompetencë të Bankës Qendrore. Gjykata e posaçme ka dëgjuar dhe mbrojtjen e avokatëve të Fredi Belerit dhe caktoi 5 marsin si datën e dhënjes së vendimit për kryebashkiakun e zgjedhur të Imarës. Gjykata e posaçme do t'jap më 5 mars vendimin ndaj Fredi Belerit që mbahet i arrestuar për akuzën e korrupsionit në zgjedhje. Në seancën e kësaj të mërkurë, avokati Belerit lexoi një material prej 54 faqesh të përgatitur me argumente mbrojtëse që cilëson të pabazuar në prova, hetimet e kryera ndaj klientit të tij. Mbrojtja e Belerit u bën në 4 shtylla që nga pavlefshmëria e provave, integriteti i dëshmitarit të policisë e deri te njashmëria që gjykata ka mbajtur në këtë proces. Ne sollëm prova që gjithë procesi është i montuar. Cituam dhe udhëzimin për katës mbi bazën e cilit është paguar në mënyrë të paligjshme. Provohet ajo që ka qenë një veprim i nisur nga policia që ka tërhequr prokurorin. Kjo dëshmon që mbasi është arrestuar zoti Beleri, kanë filluar të rregullojnë gjitha letrat. Në seancë kërkoi të marrë fjalën edhe vet Beleri, por gjykata saktoi që fjala e kryebashkiakut të zgjedhur të Imarës të mbahet në seancën e 5 marsit. Për herë të parë në gjykim ka qenë i pranishëm edhe i pandehuri tjetër Pandeli Kokaveshi. Mungesa e tij ka qenë për shkak të shëndetit jo të mirë, çka i pandehuri ia vuri në pa gjykatës, fillimisht kur kërkoi të dilte për pak minuta nga salla për të pushuar, ashtu edhe kur i tha gjykatës se më shumë se vet drejtësia, atë e ka dënuar Zoti, duke i referuar gjendjes jo të mirë shëndetësore. Në pretendën e prokurorëve të SPAK, kërkohet që Fredi Beleri të dënohet me 2 vite 6 muaj burg për blerjen e 8 votave në fushatën elektorale të 14 maj 2023, ndërsa 4 vite shërbim prove kërkohet të jetë dënimi për të pandehurin tjetër, Pandeli Kokaveshi.
Profesuës të opozitës kanë ankimuar në gjykatën kushtetuese ligjin për taksimin e profesioneve të lira. Dërgimi në gjykatën kushtetuese për ligjin për taksimin e profesioneve të lira, opozita e pat lajmëruar, e sot përfaqësues të saj e dorëzuan. Në mesditë, ligjvënësit e Komisionit Parlamentar të Ekonomisë i u drejtuan kushtetueses dhe pas dorëzimit të padis, ku nuk munguan emrat e tre deputetëve të Partisë së Lirisë, demokratja Jorida Tabaku tha se nga ky ligj preken rreth 30.000 individ me profesione të lira. Ekspertët e Partisë Demokratike kanë analizuar këtë për pothuajse 4 muaj dhe ne besojmë që ka bazë për shkelje të kushtetutës në dy element konkret. Së pari është siguria juridike dhe së dyti është barazia para ligjit. Sot i kërkohet profesioneve të lira që të paguajnë një tatim 15%, ndërkohë që kemi nivele tatimi të cilat janë 0%, 8% për dividendin e biznesit të madh, kemi 13%. Ligji për tatimin mbi të ardhurat fitimet e bizneseve të profesioneve të lira nisi zbatimin më 1 janar të këtij viti. Fitimet e bizneseve të profesioneve të lira do të tatohen nga 15 deri 23% pas zbritjes së shpenzimeve nga të ardhurat vjetore. Integrimin e sistemin europian të pagesave shihet si një mundësi unike për Ballkanin Perëndimor në uljen e kostos së pagesave dhe mbështetjes ndaj tregtisë. Ky ishte edhe fokusi i ministerialit të mbledhur në Tiranë që i paraprin samitit mes Ballkanit Perëndimor dhe Bashkimit Evropian për planin e ri të rritjes. Aksesi në sistemin europian të pagesave pritet të cilë përfitimet konsiderushme ekonomike për vendet e Balkanit Perëndimor. Kështu deklaroi Ministri Financave Ervin Mete në tryezën e përbashkët me homologët dhe guvernatorët e bankave qendrore të rajonit, ku nënvizoi se Bashkimi Europian është burimi më i madh i investimeve të huaja direkte. Hapja e sipas për antarët jo të Bashkimit Europian si pjesë e planit të ri të rritjes së Komisionit të BE-s përfaqëson një mundësi unike për Ballkanin Perëndimor që të ulë ndjeshëm kostot e pagesave brenda rajonit dhe me BE-n dhe në të njëjtën kohë mund të konsiderohet si një mjet monitorimi për Bashkimin Europian për identifikimin e gatishmërisë dhe vullnetit ton për të qenë pjesë e familjes europiane. Ekonomitë e Ballkanit Perëndimor janë shumë të ndërlidhur me Bashkimin Europian, prandaj është e një rëndësie të madhe për ne që të synojmë krijimin e lidhjeve efikase të pagesave ndërkufitare. Sipas guvernatorit Gent Seiko, Shqipëria vlerësohet avangard në proces dhe është gati për aplikimin e antarësimit në sistemin europian të pagesave, sistem ky që jep mundësi vendeve anëtare të realizojnë pagesa në euro. Work and Study është panajiri që u çel këtë të mërkurë në qytetin e Shkodrës me mbi 30 kompani pjesëmarrëse. Mbi 1000 maturant shkodranë morën pjesë në panajirin Work and Study, zhvilluar në ambientet e brendshme të stadiumit Loro Boriçi në Shkodër, duke u njohur nga afër me mundësitë e edukimit dhe punësimit nga institucione dhe kompanitë ndryshme pjesëmarrëse. Panajiri Work and Study është një traditë, do të thoja, tepër e veçantë për maturantët, sepse ka një motiv dhe ky motiv bëhet edhe më i fort vit pas viti. Rinia të studiojnë në Shqipëri dhe të punojnë në Shqipëri. Mbi 30 kompani pjesëmarrëse paraqiten ofertat e tyre për të rinjtë në këtë panajir. Nevojat e forcave të armatosura përcaktohen në fund të çdo viti dhe kjo pjesë që i nevojitet forcës armatosur detyrimisht duhet arsimohet në Akademinë e Forcave të Armatosura për shërbyer kombit. Ka një numër gjithnjë më të lartë të ri të cilët kërkojnë punësimin në part-time dhe ose kursimin edhe pjesën e mazditës për tani që vijon edhe sezoni dhe punësim më të plot. Ky panajër duket një mundësi e mirë për të ardhmen e të rinjve. Për Fakultetin e Ekonomisë, Turizmin, një platformë shumë e mirë për më informuar në lidhje me universitetet dhe mundësitë që ata ofrojnë rinisë në Shkodër po edhe në gjithë Shqipërinë. Mendoj se informacioni që mund të marrim këtu është shumë i nevojshëm. Panajiri i Work and Study zhvillohet prej 15 vitesh, pas Shkodrës ai do të rrugtojë edhe në qytete të tjera të vendit tonë. Mediat angleze raportojnë se në kanalin e La Manche-it në kufi me Britaninë e Madhe është mbytur një gomone me emigrant për shkak të motit të keq. Një gomone që po transporton të emigrant drejt mbretërisë të bashkuar është mbytur këtë të mërkur në kanalin e La Manche-it. Si që raportojnë mediat britanike, tre emigrant janë shpalur të mbytur ndërsa numri tyre mund të rritet. Etnia e emigrantve të mbytur nuk është konfirmuar ende, por mendohet se janë shtetas nga vendet aziatike.
Në shkrimet e medjave, thuhet se anijet patrulluese franceze dhe ato të Mbretërisë së Bashkuar po vijojnë kërkimet për të gjetur të mbijetuar nga gomoni e cila besohet se u mbyt për shkak të kushteve të rënduara të motit. Të paktën 6 gomone kanë arritur gjatë ditës në ujërat angleze dhe më shumë se 300 emigrant janë dërguar në qendrat e përpunimit të forcave kufitare në portin e Doverit. Nëse konfirmohet, kjo shifër do të përbënte mbërritjen më të madhe një ditore të emigrantëve me varkë të vogla në muajin shkurt që nga fillimi i krizës në vitin 2018. Kjo shifër u tejkalua vetëm gjatë fundjavës së shkuar, kur 290 emigrant kaluan me 5 varka të vogla të dielën. Orkestra Simfonike Radio Televizionit Shqiptar vjen me koncertin e radhës në datën 1 mars me një repertor të pasur me muzik nga kompozitorët Barber dhe Tchaikovsky. Orkestra Simfonike Radio Televizionit Shqiptar vjen me koncertin e radhës me një program nga kompozitorët Samuel Barber dhe Tchaikovsky. Koncerti për violin në re major është koncerti i vetëm për violin i Tchaikovskit. E ftuar në këtë koncert është violinistja Joana Kristina Gojçea. Koncerti vjen në drejtimin e maestro Griti Kraja. Ky koncert ka dy verba për harqe, hapet me Barber, adagio, është një adagio shumë e famshme. Më pas jemi tutje orkestra, shëshërojmë violiniste shumë të mirë, Joana Gojçea. Bëjmë koncertin e Tchaikovskit për violin, një ndër 4-5 koncertet më të rëndësishme të repertorit. Dhe në fund bëjmë po nga Tchaikovskit serenadë për harqe, një vepër me 4 kohë. Koncerti i Orkestrës Simfonike të Radio Televizionit Shqiptar do të jetë në datën 1 mars në orën 19 në Qendrën Kulturore të Katedrales Ortodokse. Në një rrëfim të rrallë mbi jetën dhe krijimtarinë ka ardhur piktori i njohur Lek Tasi në qendrën më të re në Akademinë e Shkencave. Qendra e artit, e cila është një qendër e re e shtuar në Akademinë e Shkencave, ka nisur veprimtarinë e plot duke promovuar veprat e artistëve elitar. I ftuari kësaj radhe ishte piktori dhe shkrimtari i njohur Lek Tasi, i cili ka bërë një rrëfim të rrallë mbi jetën dhe krijimtarinë e tij. Tasi ka rrëfyer momentet më kulminante të jetës, raportin me babain, si dhe momentet e përsekutimit të familjes së tij, e cila shënoi jo pak Tasin si person, por edhe ndikimin në krijimtarinë e tij artistike. Kjo se gabon njeriu e bën sepse ajo që e quhet a freski e rinis e adoleshencës e bën të gjallë edhe krijimin. Në çdo fazë të jetës, piktura e ka shoqëruar piktorin, megjithatë, ndryshim rënjësor në të, piktori pati në momentet e internimit, kur ajo mori formën e dramacitetit. Si që unë në studio bëra etyde në vizatim, si që pam deri tashi, edhe më vonë nuk kam krijuar cikle të caktuara, po ndërlidhen njëra me tjetrën sipas shkrepjes, si thosh, që më vinte. Tasi, i cili ishte edhe violinçelist në orkestrin e radios dhe të teatrit të operas, përpara se të internoi në vitin 1975, së bashku me familjen e tij në Grabian, ju rikthye më shumë penelit dhe shkrimeve pas ardhjes në Tiranë në vitin 90. Tu kemi mbritur në fund, faleminderit për vëmendjen, natën e mirë.